Përshëndetje miqë dhe mikesha, është ky edhe një edicion i ri emisionit Bizioni Gruas. Arla, Oligeri, Paula, Ronaldo, Matteo, Leoresa, Franklin, Hans, Jürgen, Pablo, Ola, Michele, Michelino, Romina, Renato, Anthony e të tjera. Ja, këta janë vetëm disa nga emra që kam dëgjuar në një ditë të vetme në televizionet shqiptare. Pagëzimi fëmijëve me emra të huaj. A është ky një tregues emancipimi, përparimi apo një ikje nga identiteti? Por në Kosovë emrat jo shqip a janë bërë modë? Për këto dhe shumë çështje të tjera, kërkojmë përgjigje nga profesoresha universitare Dr. Sala Ahmeti. Së pari ju përshëndes juve dhe emisionin tuaj. Dhe kam kënaqësinë që jam e pranishme sot këtu. Mendoj se ke bërë shumë mirë që ke shtruar për diskutim këtë çështje, sepse emri është elementi i parë i identitetit për një njeri. Dhe është shumë e rëndësishme çfarë emri bartë se cili prej nesh. Sa i përket çështjes për cilën ju e keni marë për diskutim, kujtoj se kjo është një çështje shumë komplekse, që nuk lidhet vetëm me çështjen e gjuhës. Është komplekse për faktin se emërtimi i njeriu, do të thon, është aspekti sociokulturor. Dhe aspekti sociokulturor përbëhet prej shumë elementeve. Është çështja trashëgimisë kulturore. Është çështja e nivelit kulturor që mund ta ketë një familje ose një shoqëri. Është çështja e prestigjit. Është çështja e vetdijes një individi. Do të thonë, është çështje shumë komplekse. Dhe do të jetë shumë vështirë që ne ta shtrojmë vetëm nga një aspekt. Por unë si gjuhëtare, do të thonë, do të përpiqem të ndalem kryesisht te aspekti i gjuhës. Atëherë le ta shtrojmë së pari çështjen e identitetit. Çka është identiteti? Identitet do të thotë të jesh i njëjtë vetëm me vetveten. Do me thënë, ti ngjash vetvetes. Dhe identiteti përbëhet prej shumë elementesh. Është kompleks. Po cilat janë elementet më të rëndësishme që përbëjnë identitetin e një kombi? Sepse ne këtu flasim për identitetin kombëtar. Identitetin e një kombi e përbën gjuha, së pari. E përbëjnë vlerat kulturore, si që është letërsia, si që është folklori, si që është veshja, si që është valja, si që janë instrumentet muzikore. Pastaj, identitetin e përbën historia, trashëgimia historike që kemi. Janë epokat caktuara me cilat krenohet një komb, një popull, si që është koha antike, Iliria, ose Mesjeta, koha Skënderbeut, ose Rilindja Kombëtare, ose historia merje e Kosovës, lufta shlirimtare, e tjerë. Mandej, kombin dhe shtetin, natyresht, e identifikojnë edhe simbolet, si që është hymni, si që është flamuri, si që është një moment i rëndësishëm i historisë. Identitet është edhe territori në të cilin shtrihet një komb, sepse ne identifikohemi, do me thënë, përveç këtyre elementeve, edhe me një territor të gjërë, si që është Dugagjini, Drenica, Drini, Shkumbini, Vlora, e tjetë. Më thënë, janë shumë faktor që përbëjnë identitetin. Por, të gjitha këto identitete bashkohen për të krijuar një identitet të veçantë që quhet kombë. Dhe elementet më të rëndësishme tani të këtyre identiteteve, elementi më rëndësishëm është gjuha. Shqiptarët gjuha i identifikon si kombë. Është edhe identiteti fetar. Po, të shqiptarët, për fat të mirë, kombi identifikohet me gjuhën, me hymnin, me flamurin, me historinë, më thënë këto janë elementet më të rëndësishme. Kurse elementi fetar është më shumë periferik, është më shumë një element dytësor, është plotësues, po s'është themelori në krijimin e identitetit.
Profesoresh, nga kjo po del se identiteti ynë është në krizë. Muzika është bërë një mishmash, nuk di më se çfarë muzikë është, emra gjithashtu vetëm shqip nuk janë. Për fat keq, kombi shqiptar vonë ka arritur të konsolidohet. Për faktin se është lirinë ka fituar shumë vonë, po popujt tjerë në Ballkan janë çliruar 100 vjet para shqiptarëve. Po edhe atëherë shqiptarët, dhe më thënë, nuk arritën që ta krijojnë shtetin kombëtar si që kishin të tjerët, po e krijuan një shtet që përfaqëson të vetëm gjysmën e kombit. Unë kujtaj, nuk du t'jem të shfaq nihilizëm dhe pesimizëm tek qytetarët as tek njerëzit, po me gjithatë ne po përjetojmë një krizë identitare. Dhe kjo po manifestohet për arsye të ndryshme, për arsye të shumta, sepse pas luftave, pas ndrimit të sistemeve, gjithmonë ndodhin tronditje. Ka shthurje të vlerave, rënje të vlerave, derisa të rikrijohen vlera të reja, natyrisht që ballafaqohemi me një krizë të identitetit. Profesoresh, besoni në një rikthim? Patjetër. Absolutisht jam shumë optimiste. Mirë po, ne duhet të përpiqemi të japim modelet e krijimit të vlerave ose kultivimit të vlerave. Dhe këtë detyre kanë edhe mediat, edhe institucionet arsimore, edhe institucionet shoqërore, ministritë ndryshme, shkollat e tjerë. Sepse tash po dalim tek gjuha. Për fat keq, ikja nga fjala shqipe, nga emri shqip dhe nga gjuha shqipe është bërë rëndomtësi. Dhe kjo është përkeqardhje. Çka i krijoi këtë shmangje? Kush e motivoi këtë ikje, këtë krizë të identitetit? Mendoj se faktorët janë nga më të ndryshmit. Profesoresh, mendoni se kjo po bëhet në mënyrë të vetëdijshme apo të pavetëdijshme? E shiko, te shumica bëhet në mënyrë të pavetëdijshme. Mendoj. Por te disa, tash këtu dalim edhe tek shtresat sociale. Ne, gjenerata ime, edhe jotja, ja kemi pas vën detyr vetës që me mjetët që kemi të ndikojmë në kultivimin e vetdijes kombëtare. Dhe një prej mjetëve ka qenë emërtimi i fëmijëve tonë. Sepse ja kemi vën detyr vetës që fëmijët i pagëzojmë me emra shqip. Dhe ne atë punë e kemi kryer, kujtaj, në mënyrë të përsosur. Tash ne jemi ballafaquar me identitetin fetar. Kemi dashur t'i bindim njerëzit se emërtimi shqip nuk ta cënon të drejtën e ushtrimit ose të kultivimit një feje caktuar. Sepse ato emërtimet fetare kanë qenë emërtime në një gjuhë të huaj. Ata i bëjnë në gjuhën e vetë dhe ne i bëjmë në gjuhën tonë. Ose ndikime tjera ta zëm që ndodhin tash. Ne kemi vën emra shqip, kurse fëmijët tanë i vën emra tjerë, emra tuaj. Kjo është ikja nga identiteti. Sepse disa mendojnë se do t'jenë më të qytetruar, më të kulturuar, më të civilizuar në qofë se e vën një emër jo shqip. Që për mua është bërë mod, dhe për mua është një gabim dhe një krizë kulturore. Ne do të shkojmë në Evropë dhe Evropa do të na pranoj vetëm të tillë çfarë jemi, duke i kultivuar vlerat tona dhe duke i ruajtur vlerat tona. Dhe gjuha është një nga vlerat më të rëndësishme. Ta zëm, e ke pasaportën dhe shkon diku në Evropë. Mjeti i parë me cilin ti identifikohesh, elementi i parë është emri, dhe ai në bazë të emrit do të njohë ty çka je. A je shqiptar, a je francez, a je gjerman. Të gjithë popujt e Evropës parafërsisht i kanë emrat tradicional të tyre. Ta zëm Michel, Pierre, si e dhe John e din që është francez ose anglezd, John e ndonjë emër, po e tjerë janë tipik anglez. Dhe pse ne të mos përfaqësohemi me një emër tipik shqiptar,
që do tjetë ose fjallë shqipe që bërt një kuptim abstrakt, ose identifikimi historisi, traditës, si që janë emra Teut, Ilire, ose ndo një emrë tjetër, ose emra ne kemi për detyrë që të krijojmë emra shqip, emra kuptimi. Dhe t'i bindim, ndoshta edhe është mirë të bëjmë ndo një promovim të një ideje të tillë se emri shqip duhet të ndihesh krenar që ke një emër shqip. Pavarësisht kur shkon ti në Evropë, çfarë paragjykimi mund të ketë dikush. Ti me punën që bën, me vlerat që ke, e bën emrin të mirë ose të keq, po jo duke ndruar emrin. Profesoresh, shumë intelektualë thon hapur se nuk duan që familjet e tyre kur shkojnë të studiojnë jashtë shtetit të ndihen inferior për shkak të emrit. Kjo është një gjë shumë e ndihshme dhe shumë komplekse, sepse njeriu është e drejtë secilit si ta pagëzojë fëmijën e vet. Mirë po, secili do duhej ta kishte edhe përgjegjësinë shoqërore, edhe përgjegjësinë kombëtare, edhe përgjegjësinë ndaj fëmijët, ndaj fëmijës së tij, cilin e pagëzon me një emër që do ta mbajë tër jetën. Dhe këtu është vështirë të ndërhyhet, më thonë, ne nuk mund t'i themi askujt pse ja ke dhënë këtë emër, por do të duhej të bënim një fushatë ndërgjegjësuese. Mendoj kjo është çështja më e rëndësishme. Dhe kujtojnë Kosovë, ende nuk është aq e pranishme një situatë e tillë, dhe mund të them se nuk është dramatike, po ka përpjekje të ikjes nga identiteti dhe përpjekje për të identifikuar me diçka tjetër. Ne në Evropë do të ndihemi komod vetëm të tillë çfarë jemi. Ikja nga identiteti është ikje nga vetvetja. Nuk mund bëhesh si ai tjetri nëse ndron emrin. As nuk dua të bëhem. Ne është mirë t'i kultivojmë vlerat që kemi, t'i ruajmë vlerat që kemi dhe të përpiqemi me këto vlera ta ndjejmë veten të dinitetshëm. Kjo është detyrë e të gjithëve, e të gjitha institucioneve, por sidomos shkolla dhe mediat, sepse ndikimi i mediave është dështa më i madhe. Të gjithë njerëzit shikojnë televizion, të gjithë njerëzit dëgjojnë radio, të gjithë njerëzit, ndoshta jo të gjithë, shumica lexojnë gazeta, dhe në këtë mënyrë ne do të bënim sensibilizimin e opinionit, e një vendisimin e njerëzve se vënja një emri ta zëm me ngjyresa fetare ose me ngjyresa ideologjike, ndoshta antarmen do ta dëmtoj atë fëmijë. Dhe ai nuk është mirë të bartë një bagazh të një momenti emocional caktuar të prindit ose emrat si Naser, Indira, Nehru e të tjera. Ajo është një mungesë e vendisimit të mjaftueshëm. Sepse njerëz jemi, njerëz janë emocional, edhe tash edhe sot është dukuri emërtimi i fëmijëve me emrat të aktorëve të ndryshëm, aktoreve të Hollywoodit, domethënë këto telenovelat, profesor. Po, nga telenovelat e tash këto janë elementet që u asërvon qytetarëve media, kryesisht media. Dhe tash vedia nuk është e njëjtë të gjithë. Dhe ne detyrim nuk mund të bëjmë, po duhet të përpiqemi të ndërgjegjësojmë se emri është elementi i parë i identitetit kombëtar. Dhe unë shofë se nuk ndihem shqiptare, atëhere do të ishte për mua mëkati më i madh nëse unë me emër përpiqem të bëhem diçka tjetër e të bëhem ajo që jam. Dhe me emër spari dua të jem shqiptare. Pastaj këto vlera tjera njeriu do t'i kultivoj aq sa mundet. Gjithashtu prindrit ta zëm nga dashuria e madhe për poetët e rilindjes si Naimi, Samiu e të tjera, ose edhe herojtë e luftës së fundit, pagëzojnë familjet me emrat e tyre. E po kjo është ai elementi emocional që thash. Sepse njeriu e adhuron dikë dhe dëshiron që ai emër të jetë i përjetshëm, i pavdekshëm,
pavarësisht se nuk është emërtim shqip, ta zëm. Në këtë mënyrë njerëzit tentojnë ta ruajnë pavdekësinë e emrave të tillë, siç është Naimi, Samiu, ose Skënderbeu, ose Adem Jashari, ose... Më thënë, këto janë edhe çështje shumë të ndihshme. Janë shumë të ndihshme, se në një mënyrë ata vepra i ka bërë të mëdhej, jo emri. Mirë po, më thënë, vedisimi prindërve se emërtimi i fëmijëve është çështje shumë e rëndësishme dhe është një identitet që do ta bartë ai të rjetën, do t'i bën të ata që t'jenë më të ndërgjeshëm. Unë e ka raste ta zëm me vitet të tëra, fare fisi, meq, e tjerë, më kanë thirë telefon dhe më kanë thënë, t'lutem mi propozët disa emra, se si t'ja vë vajzës si ima, ose djallit, ose... Dhe unë jam di shumë e lumë të në rastet të tila. E di një rast nga Skënderaj, më thënë, mik i vlajtim, dhe fëmija i pari kishte lindur, edhe më thëtë, profesoresht, lutem, kom një vajzë dhe kom dëshirë që ti t'ja vësh emrin. Dhe i thash, drejton, mu vjen shumë keq, po ajo është çështje shumë e ndihshme, ju jeni prindët e fëmijës dhe jo t'lutem. Thash, unë do t'i jap 10 emra dhe ti zgjidhe njërin prej tyre. Më tha, po ti vëje të parin ty cilit pëlqen. Dhe më kujtohet, unë ja kom vën emrin Vler. Para 12 vite kanë qenë. Pastaj, një emër tjetër, Jeta, që është shumë e ka vajza ime dhe më thonë, a të vjen kesh profesoresht ta tja vë vajzës emrin Jeta? Unë i thëmë me shumë knashti, dhe më thënë, ose vlëzrit e mi, mive tyre unë nuk a kam vën emrin. Ta se cili njeri e ka nga një nuansim. Unë jam përpjekur se të vë emra kuptimi dhe emra shqip. Profesoresha, mos do duhej ndonjë bashkëpunim më i madh për këtë çështje i institucioneve fetare dhe Institutit Albanologjik? Do duhej të bëj një strategji ose një plan nacional ose një... Sepse kjo është çështje shumë e ndihshme. Dhe duhet kryesisht ndërgjegjësim, promovim i idesë se emërtimi i fëmijës me fjalë shqipe është e rëndësishme. Më ka rëndësy edhe kjo që barit, baktit e tyre i pagëzojnë me emra shqip. Te emërtimi për fëmijët përpara ka qenë ndikimi fesë shumë i madh. Nga shumica prej nesh i kemi emrat fetar. Jo fetar, ata nuk janë as fetar, po janë emra ose arab ose turk, se këta emra në gjuhën arabe kanë një kuptim. Dhe më thënë shumica janë emra që identifikohen me një gjuhë caktuar dhe ka një kuptim në një gjuhë. Si që është emri im, unë i kam pyetur dhe më duket është diçka si shpëtim, si fitores. Dhe mu më kujtohet si fëmi, pengon të shumë emri im. Dhe i pata thënë babajtim, pse ma ke vënë këtë emër? Më tha, po nuk e di nja se ti do të shkollohesh edhe se i thash, kom pas dëshirë ta kem emrin shqipe ose... E kupta, më thënë, janë çështje shumë delikate, po për fatë mirë, më thënë, shqiptarët nuk kanë qenë fanatik fetar. Nurije, për shemull, është dritë, madje. Më thënë, edhe në fetë duhet bëhen reforma, të gjithë popujt lutën në gjuhët e vetë, se të mos lutemi nesër edhe ne në gjuhën tonë, pavarësisht cilës fej takojmë. E, tash unë, po kjo është çështje çka para pëlqen njeriu, unë shumë i dua emrat e kuptimit dhe emrat që nuk janë shumë gjatë, sepse mandej po i shëmtojnë emrat. Për shembull, pse ti themi Donjet, Mirjet e tjerë, kur mund ti themi Mire, një emër ta ketë, ose Emira, Jeta, jo Donjeta, sepse të gjithë do të thrasin ose Dona, ose Jeta, më thënë janë... Këto e në qështje tjera. Profesoresh, në Shqipëri të zëm në bëhën vrejtje që fëmijët tani pagëzoj me emra vendër si Milot, Vlor, Tiran, Berat e të tjera. Kjo lidhet me adhe dashurin. Dëmë thonë, ne mungese adheut ka qenë një prej mënyrave të qëndresës që kemi bërë ne për t'i shpëtuar asimilimit. Kjo ka qenë një luftë. Një prej luftave, dhe më thënë, një prej mjeteve që kemi përdor, ka qenë emërtimi fëmijëve. Dhe në këtë mënyrë ne kemi shprehur dashurinë që kemi për kombin, për gjeografinë kombëtare, dhe kemi dashur të identifikohemi në një mënyrë. Edhe vajza ime ka emrin Vlora,
dhe unë ja kom vënd për arsyet ndryshme, sepse aty është bërë shpallja pavarësis dhe aty kanë marë pjesë edhe shqiptarë nga Kosova, një prej cilve ka qenë edhe nga familja ime. Çfarë du të thoshit të gjithë prindërve të rinj? Unë do t'i lusja dhe do t'i porosisja të gjithë të rinjët, që të jenë shumë të përgjegjshëm kur i emërtojnë fëmijët e tyre, kur a vën emrin, sepse ata do t'jenë të dinitetshëm, do t'jenë të qytetruar, të kulturuar, të emancipuar nga karakteri që bartin, nga puna që bëjnë, po jo nga emri. Emri është një prej elementeve të identitetit, por emri nuk do t'a bëj më modern, as më evropian. Më evropian do të bëhemi dhe më qytetruar, do të bëhemi në qoftë se ne do të kultivohemi dhe do t'i ndërtojmë disa standarde, do t'i përfillim disa vlera, por jo duke ndruar emrin, duke ndruar identitetin. Duke ndruar emrin, ne do t'jemi askushi. Profesoresha, atë shumë bukur. Duke ndruar emrin, ne do t'jemi askushi. Të dashur dëgjues, sot vetëm sa e hapëm për diskutim këtë temë. Do të vazhdojmë javën që vjen me të ftuar të tjerë. Pra, javën që vjen, do tjetë me ne profesor dr. Drita Halimi Statovci. Me te, do të flasim pagëzimi fëmijëve në aspektin e antropologjisë kulturore. Cila është gjendja në Kosovë? Si janë zgjedhur emrat dikur dhe si zgjidhen sot? Kush vendos për këtë? Pse ndrohen emrat sot? Për këto dhe shumë pyetje të tjera, flasim me profesor dr. Drita Halimi Statovci, etnologe. Profesoresh, le ta shtrojmë këtë çështje në rrafshin e antropologjisë kulturore dhe të ndalemi më tepër në aspektin e kulturës shqiptare dhe të kulturës popullore në veçanti. Atëherë do të dalojmë disa dukuri që po ashtu janë të lidhura me antroponimi, me emrat e njerëzve dhe kanë domethënie dhe specifika të veçanta. Në kulturën shqiptare po ashtu është shumë e njohur se emrat janë shumë të preferueshëm dhe janë të domosdoshëm, sikur se për çdo shoqëri tjetër edhe për shoqërinë tonë, emrat të nxjerrin nga anonimiteti. Profesoresh, si zgjidhen emrat në kulturën tonë? Edhe këtu ka disa elemente që duhet të shtrohen dhe që ma merr mendja, duhet ta njohim mirë etnopsikologjinë dhe kulturën tonë bazë, sepse pak a shumë rrjedhat vinë që prej andej. Nuk është asgjë e sotme, nuk është diçka e sotit. Emri mund të jetë dukuri e sotme, mund të jetë formë, mund të jetë konceptim i së sotmes, por si dukuri, si individualitet, si identitet është diçka e lashtë. Por si ka ndodhë dikur e si ndodhë sot? Në kulturën shqiptare, dikur, emrat zakonisht i zgjedhnin të vjetrit, i zgjedhnin prindrit, ose i zgjedhnin edhe në aspektet të tjera, duke par lidhjet farefisnore, po duke par edhe organizimin shoqëror të një kohët të caktuar, përcaktoi që emrin të zgjedh fjala, vjen kumara. Këtë privilegj nuk e kishte nëna, ose e kishte në raste të ralla, apo jo? Privilegjin nuk mund të themi se nuk e ka pas, por ka qenë organizimi shoqëror i tillë që është dashur gjithmonë të tregohet respekt ndaj dikujt. Dhe për arsye të këtij respekti, atëherë ndodhen edhe gjërat të tilla. Po ta shikojmë filozofinë e projektimit të emrave tani, po ashtu na del diçka shumë interesante, shumë karakteristike dhe del diçka që tregon gjithmonë për kohë të caktuar se si janë zgjedh emrat. Dhe në kulturën shqiptare, ne dim në aspektin e antropologjisë kulturore se ka emra eufonik, zgjedhën do me thonë të kumboj mirë, ka emra semantik, ka emra totemik, ka emra talismanik, ka emra të konotimit etnik, ka emra të konotimit bashkëkohor, dhe të gjitha janë këto një pasqyrë një kohë të caktuar. Profesoresh, na sill ndonjë shembull.
për shembull, nëse dojmë në projektimin e emrave e antroponomis ta njohim një emër totemik, atëherë unë besoj se secili për një herë do t'i kujtohet emri uk ose emri keq ose emri argjent, që është pak i kohës më të ri, por ndoshta janë në një funksion pak a shumë të ngjashëm, derisa është ujku edhe keqja si një totem për ta prit të keqen dhe për të menduar të mirën për foshën që rritet. Fjalla vjen are argjent është i një kohës më të ri, por gjithashtu është talismanik sepse ka të bëj me metale. Në këtë rast janë metale të çmuara dhe metali në aspektin mitologjik lidhet edhe me forcën, me qenjen mitologjike dhe në funksion mbrojtës faktikisht janë edhe emrat. Është çështje tjetër se kanë kumbim, kanë eufoni të mirë, kanë konotim tjetër tingëllues të mirë, por është edhe çështje se janë të lidhura me dukurinë e metaleve. Po emri i shkurt, emri i shkurt po ashtu është një emër që tregon për një organizim të veçantë shoqërore dhe për një domethënie të veçantë kur pasqyron ndjenjen e prindit që të ndërpritet lindja e vajzave. Zakonisht ndodh aty ku ka 3-4 më tepër vajza dhe vjen një vajzë me emën shkurte, me emën sose ose diçka tjetër. Por gjithashtu është karakteristik kur e gjen emrin fije. Do të thotë këtë bajsh diçka me një genealogji të lashtë, me fije, me prijardhje dhe ke emën femre me emër fije. Ose në qëfëse e mendojmë filozofinë e projektimit sot, në kulturën tonë gjenë emra fjalla vjen Tony Blair. Do me thonë, dy emra bashkë dhe plus me emrin e vetët të tjera, por kjo gjithashtu është manifestim i një kohë të caktuar në përmjet emrit. Dhe nuk është vetëm Tony Blair, po kemi edhe Arafati, Nasseri, Gaddafi e tjera modele që ka qenë Medlini për femra, për Medlin Albright dhe zakonisht e zgjedhin Elizabeth më pjasht edhe si emër internacional ndoshta. Emër modern, por ka rasti kur konoton me personalitetet të caktuara dhe kjo do të thotë nuk mund të ikim ne kësaj dukurie sepse jemi në mileniumin e tretë. Profesoresh, kemi emra që merren edhe nga serialet televizive, kemi emra që merren nga filmat të ndryshëm. Edhe pse ndoshta nuk jim të vedishëm, si prind, si shoqëri, a do të adonim një karakteristikë që ka fjalla vjen një aktore që e shof aty, ose një aktor dhe e mëroj djalin ose vajzen, më rëndësi është që është emër bashkohor, tinglus, kumbus. Mund kujtohet një kohë kur ka qenë seria Dallas, dhe për plot emna Kristel dhe tash Amanda apo s'di se ka qenë, dhe po ta pyesish prindin a dëshiron të jetë kështu në familjen tënde vajza jote, kurse si ju fjala vjen, por vetëm e sheh bukurinë, vetëm e sheh emrin si të kohës, dhe ndoshta shpesh herë i marrim disa emra pa menduar se çfarë do të thotë, pa ditur, pa u thelluar në domethënien e tyre. Por janë këto dukuri që ndodhen në kulturën tonë, janë dukuri që ndoshta nuk mund t'i ndalim, por në mënyrë të organizuar mund të ndikojmë në atë që të kemi emra me kuptim shqip që unë e kom emrin Drit. Unë nuk më pengon që mati prindi ime ka zgjedh Drit, por edhe ka qenë koha kur vërtet ka nis një Drit në kulturën tonë. Është pa një Drit, një zhvillim, dhe ndoshta për atë më ka zgjedh emrin Drit. Sepse ka davon që gjenë edhe emna tjerë në atë periud, liri, bashkim, e gjitha tjera, dhe të të kanë qenë karakteristik për një periud atë kohë, për një periud caktume, kur edhe unë e ko marë emrin tim, tash nuk pohim në periud atë cilat janë atë, po janë si dukuri. Emri, ju i thonë se është demode? Thonë se është demode, mu nuk më duket... Si të mos emrat shqip? Jo, pëse është emri im, por nuk më duket që mund tjetë asë njëherë demode, sepse është emër me kuptim shqip, është drit. A ka ma mirë diçka se Drit, edhe pse unë nuk jam në ashta Drit. Por si kuptim është diçka që s'mund të shlyhet. Ka edhe emna të sakralizuar dhe ka emna të desakralizuar. Do me thonë janë të shajt. Mirët zakonisht si model ose si imitim, mirët një emën i shajt. Dhe kjo ndodhë në të gjitha religionet e kulturës tonë.
shpesh herë kanë konotim të mirë filtr religjios, shpesh herë kanë konotim totemik. Ose sakral, nuk është e thonë... Maria Teresa, Hatice, Pjetër, po Hatice tjera, por nanën tjetër Pjetër, Pjetër është gurë. Qose e shikojmë rënjët e hershme. Dhe del deri në paganizëm, se është gurë. Dhe ki emën gurë, me emën gurë, ki në kulturën tonë, të mashkujt emën gurë. Ose të tjelë, shpesh ka emra që konotojnë me gjalesat të botës shtazore. Ka emën flutër, ka emën shot, ka emën luan, ka emën e të tjera që natyrisht edhe në kulturat të tjera, po janë edhe në kulturën tonë. Kjo është një fushë shumë e gjerë, apo jo? Por te ne pak e studiuar. Dhe më duket se ka shumë hapësirë për studime në aspekte të ndryshme, jo vetëm në aspektin e antropologjisë kulturore, të vendetohen si emra, si dukuri, si mënyrë se si zgjidhet në emër, si mbahet e emër. Mandje, dështë është mirë të them se në kulturën tonë njifen emrat e përhershëm dhe njifen edhe emrat e përkohshëm. Është një periudhë e caktuar kur për arsye të ndryshme, zakonisht të shëndetit e të jetësisë, përdorohen emrat të përkohshëm. Dhe ata emra i din ose vetëm prindi ose një rreth fare i ngushtë dhe pas një kohë merr emrin e përhershëm në mënyra me praktika të tjera. Magjike, tjera, protektive që janë të njohura në fushën e kulturës antropologjike. Po emrat kombëtar, çfarë mund të thoni? Në kulturën tonë njihen shumë emra që tregojnë për një zgjim të përgjithshëm kombëtar. Dhe kjo faktikisht manifestohet edhe përmes zgjedhjes së emrit. Emrat si kurse është Ilir, Iliriana, Teut, Bardhëll, Arianit, Gentiana, Gentiana të tjera faktikisht janë emrat që konotojnë me kulturë ilire dhe që përmes zgjedhjeve të këtilla mendohet të sforcohet elementi etnik. Por natyrisht ne kemi edhe përplot emra të tjerë të konotimit edhe fetare të tjera që nuk mund t'i ikim. Së pare janë fetë tona, janë tri që i përkasin kulturës tonë dhe natyrisht edhe emnat përkojnë me këto, por du t'i pranojmë si diçka të natyrshme për kulturën tonë, sepse faktikisht vetë kultura jonë është t'i tjilë. Prandaj edhe emnat janë pasqyrë e një kulturë të caktuar. Profesoresh, apo vazhdon edhe më tutje përtrirja e emrave, apo ka rënë si... E, në përtrirjen e emrave, spari du të potencojmë që në kulturën populore, që sot shpesh herë pëlqejnë të quajnë kulturë kombëtare në shumë aspekte, dhe jo vetëm në aspektin e emrave, ka qenë zakon të përtrirjit emni i të vjetërve, i të parve. Dhe kjo është diçka që është e njohur ndoshta edhe në kultura të tjera, edhe në kulturën tonë ka qenë shumë e shprehur, pa marrë parasysh a është emër i vjetër, a është emër bashkohor, ka qenë dëshira që të përtrihet emri i të vjetrit ose i dikujt i të parit. Dhe sot kjo nuk mund të themi si ka humbë fare, por është zbej, ka raste të pakta dhe do të ishte jo normale të ishte e fortë, sepse natyrisht sot më tepër prindje dëshiron të zgjidhë emra të ri, emra bashkohor, por ndoshta edhe këtu një dukuri nuk është edhe gjithashtu e mirë që të zgjidhim emra që nuk i kuptojmë. Ndashtu është më mirë të zgjidhim emra të gurrës shqipe, të fjalës shqipe që janë që kanë një kuptim dhe janë të bukur. Jase, dëshira e sotme, jeta e sotme, globalizimi i përgjithshëm ka bërë të vetën edhe në zgjedhjen e emrave, dhe kemi emra që absolut nuk ja dim kuptimin, por e dim se është një personalitet, e dim se është një, në një serval, një aktor ose një aktore me rëndësi ose diçka të ngjashme. Falenderojmë profesoreshën për shpjegimet që dha. Ishte kjo e tëra për sot. Na ndihni sërish javën që vjen në të njëjtën kohë. Mirëmbeçi.